Banka Gjermane për zhvillim dhe BE kanë financuar ndërtimin e rrugës Kukës-Shishtavec. Ky segment u shërben 5 fshatrave për të nxjerrë në treg prodhimet e tyre. Investimi tjetër i rëndësishëm në këtë zonë është ai i ushqyesit, që ka mundësuar furnizimin e pandërprerë. 24 milion euro haben Deutschland und die Europäische Union in die 24 milion euro kanë investuar Gjermania dhe Bashkimi Evropian për rehabilitimin e rrugëve të Kukësit dhe Shkodrës. Si pasoj, jo vetëm është shkurtuar koha për të vizituar të afërmit, por më shumë se kaq, kjo rrugë ka bërë më të thjeshtë për fermerët që të sjellin produktet e tyre në treg. Po kështu me këtë rrugë përfitojnë edhe turistët. Rruga e vjetër që të çonte nga Kukësi deri në Shishtavec shkonte deri në 3 orë për shkak të terrenit të vështirë, por banorët e zonës tregojnë se ende nuk gjejnë dot treg për prodhimet e tyre. Janë larguar nga papunësia, nga varfëria, nga këto gjona kanë ikë. Se s'kan ku shkojnë, çat merremi ne. Ne jemi pleq, kemi vetë vetëm se s'ka të ardhme këto. Nuk kemi treg për të shitur, nuk na i morën pa. Atë të ne shumë lirë nuk bëj hiç. Fqinjët tonë kërkojnë të bëhen bulgar, dhe që janë dhe shqiptar, vetëm se i detyron një pasaport. Shikoni, ja ka fëmi, është për të ardhur keq këtu fëmi të shkollës, ajo shkollë ka pas dhe ku 600 zënës nuk i ka 60. Aslan Murataj ka përfituar nga projekti Saret dhe ka ngritur fermën e ti. I biri Shabani ka mbjellë Sherebel dhe Vreshta. Projekti bujësisi mbështetur financiarisht nga Giz i kanë mundësuar ati një traktor për të punuar tokën. Ne kemi tokë, kena shumë, edhe shokë një kanë, edhe mund të ishin edhe ato fitus, po nuk kanë me dokument. Këtu am banksi e qeverisë që nuk na prajis me tapit tokë. Ne nuk kemë na probleme, tokë e jo, na tokë e punem. Një nga problematikat kryesore të bashkisë së Kukësit është reintegrimi i personave që janë rikthyer nga azili. Për këtë arsye, Giz ka parë të nevojshëm ndërtimin në një qendër informimi për të drejtat sociale dhe migracionin. Natyrisht gibt es auch Notwendigkeiten in Städten wie in Tirana. Ne kemi interes shumë të madh të punojmë edhe në zona si Kukësi, dhe sa afërmi ne do të kemi edhe dy qendra të tjera në Librazh dhe në Elbasan, të cilat do të kenë për qëllim të ndihmojnë qytetarët, qoftë për shkollimin, arsimin profesional, por edhe për integrimin e të kthyerve nga azili. Shkolla e mesme profesionale Kamëz është një projekt i financuar nga Giz e qeveria shqiptare. Në klasa gjejmë të rinj të rikthyer nga Gjermania e Holanda pas dështimit të përpjekjeve për azil. Kam qenë në Holland, kam ndjekur 4 muaj gjysmë atje dhe kam qenë me familjen. Shkove për azil atje? Po. Aty nuk na mbajtën si shumicën e shqiptarëve të shumë tjerëve, edhe na tha negativin që të kthehemi në vendin tonë. Kam qenë në Gjermani në muajin prill të 2015-s, kam jetuar atje për një vit e 5 muaj, pastaj u detyruam të ktheheshim, për shkak se ata na thanë që duhet të ktheheshim. Dhe erdha këtu, duke vazhduar për të studiuar për pikun, sepse më pëlqen si bek. Qeveria Gjermane por i ndërton konviktet e qytetit studenti nr. 2, që ndodhet tek Fakulteti i Inxhinierisë në Tiranë. Ky investim ka shkuar 6.2 milion euro dhe studentët do të kenë në çdo kat një mendës.